Këtë të hënë në 9 shkurt në orën 18, në Galerinë e Artit Bashkëkohor të Tiranës, Gocat, te Piramida, çelet ekspozita vetjake e Oltsen Gripshit, Lakuriq. Ngjyrat, simbolet dhe mjeshtëria artizanale e karnavaleve do të vijë përmes aktivitetit Trashëgimia e karnavaleve në Shkodër. Nesër në orën 11 do të mbahet një punëtori e maskave veneciane, ndërsa më 11 shkurt do të ketë qëndistari dhe stilim, si dhe një sfilatë të veshjeve të karnavaleve. Ekspozita studentore e programit të qeramikës, Imaterial, vjen te Galeria Fab e Universitetit të Arteve prej ditës së sotme deri më 13 shkurt. Komedia O Bobo po unë s'e dinja do të shfaqet në Teatrin e Korçës Andon Zako Çajupi sot dhe nesër në orën 19. Një mbrëmje muzike klasike do të vijë në sallën e koncerteve Tonin Arapi në Liceun Artistik Jordan Misja në Tiranë, mbrëmjen e nesërme në orën 18 në recitalin e parë të Albana Bajraktarit. Bubu, Lolo Kiko është shfaqja për fëmijë që vjen në Teatrin e Korçës sot dhe nesër. Dokumentari Super Design, dizajni radikal italian nga Francesca Molteni, do të shfaqet te Kinemaja Kup te Piramida në Tiranë.